stilat klasifikohen në mënyra të ndryshme, e madhe, e vogël, pompoze, e thjesht. Vila që kemi ardhur të filmojmë sot mund të quhet fare thjesht simpatike. Shikoni kopshtin për shkakun, një sipërfaqe shumë të vogël, është sajuar me lezet, hapësira ku luajnë fëmijët, tavolina ku mund të pishin kafe, këtu mund të vesh barbekyn, atje te shlodhesh pasi ke bërë ca punë shtëpie. Pronari sapo e ka rikonstruktuar vilën, por e ka bërë me arkitekt dhe çdo gjë ka dalë shumë e bukur. Shikoni derën e jashtme për shkakun. Shikoni dizajnin nga para të vilës. Dritaret janë me tre shtresa xhamash për të izoluar termikisht dhe zhurmat rreth e rrotull. Do hym brenda dhe do shikojmë disa krijesa akoma më të bukura. Kur më thanë që është një vile bukur Sauk, nuk e besova. Në fakt tash shneh në Sauk vile bukur. Ndërkohë pronari më çon ca foto dhe më intriguan. Thash po vemi ta shikojmë, ta vizitojmë nga afër. Sot e pam në detaje dhe nga brenda u mrekullova. Arkitekti ka bërë një punë të shkëlqyer. Unë jam mësuar që kur shkojnë për vila, hapet dera kryesore dhe gjendet një hapësirë e madhe. Në këtë vilë, hapësira nuk është aq e madhe, por është optimale, pra është e organizuar në mënyrë të duhur. Shkojmë tek ambienti i ndajtjes dhe i gatimit për shkak. Tu gatuhet, dhe nuk i mungon kuzhinës asgjë që nga pajisjet e mobilimi, tu ushqehesh, dhe nëse e lodhur nga ushqimi tepërt, mund të shlodhesh te divani më tej. Dikur shtëpitë private kanë pasur të gjitha një dhomë që quhet dhoma e miqve. Unë mbaj mend kur shkoja te gjyshja, dhoma më e mirë ishte pikërisht ajo e miqve, ku ne fëmijët nuk lejoheshim të shkonim apo të flinim. Kjo është pikërisht ajo dhomë, është e miqve kur kemi miq ose e pronarve shumicën e kohës. Unë i urrej shkallët e mermerit. Janë të bukura estetikisht, por janë shumë të ftohta. Ku ka më mirë se shkallët e drurit? Dhe për ecën, ato përcasin nga pak. Thonë që e zeza nuk del kur nga moda. Unë besoj që e bardha nuk del nga moda, sidomos tek vilat. Dhoma që do shkojmë ka një kombinim të ngjyrës bardhë me menden, që janë në raport perfekt. Dera është e bardhë, mobilje dhe bardha, tavani sigurisht i bardhë. Edhe abazhuri është i bardhë, unë nuk shquen për shijet e abazhurit, po ky vërtet që më pëlqen. Nuk më ndodhë shpesh të hynë një pronë e të ndihem gjelos për pronarët. Sot e pranoj, jam ndihem gjelos. Hajde shikoni pak të dhomë. Shkoj se qëfar mobilje. Dhe vati ka nuanca të Francës së hershme. Më tej pastaj është garderoba, dhe duke qarta si që pronarët janë njerëz të kujdesshëm se është e rregulluar në mënyrë perfekte. Atje tej është tualeti, dhe në të majt kemi edhe një studio për ata që duan të kryejnë punë edhe në shtëpi. Nuk mund ta përfundoni prezantimin ton pa shkelur edhe në veran. Për kohën e bukur që ka Shqipëria duhet se zgjatni. Apartamentet për fat keq shumë pak prej tyre kanë verandë, shumica kanë balkon, por vilat e kanë fatin të kenë verandë. Duhet thoja që kjo vilë është në shitje, por nuk është për këto. Duhen njerëz me shije që ta vlerësojnë atë dhe të kalojnë një jetë cilësore.